Kështu që që ta mbyll në këtë rast, pra me këtë fjali është që një personazh si Ervin Mata do të ishte shumë interesant në fakt që ne ta sillim sa më shpejt në Shqipëri, por kjo mbetet të shohim se çfarë do bëjnë autoritetet braziliane dhe nëse ata do gjejnë implikime të tilla atje dhe avokatët e këtij në Brazil dhe lidhjet që ka ky të pengojnë një ekstradim dhe ta mbajnë në Brazil. Pra të përballet një herë me Brazilin ja se do pyes pastaj Kreshnikun për këtë. Karamuço, policia ushtarake e përdorur për ta kapur, po edhe disa agjenci ligjzbatuese kanë bashkëpunuar këtu apo jo? Shiko, ata kanë dy njësi kryesore, BOPEN, Batalionin e Operacioneve Speciale të Policisë, dhe BOEN, Batalionin e Operacioneve Speciale të Ushtrisë. Në rastin konkret, këto janë të kryqëzuara, pra kombinohen, koordinohen në veprime të caktuara. Por për disa personazhe, jo për favela, se këto janë mësuar, këto dy batalione janë për favelat, që hynë aty, edhe ju e mbani mend shifra se sa u rit herën e fundit kur hynë në favel që vranë gjithë ata mund të them. Është luftë frontale ku hyet atje, Po, është luftë urbane. Edhe ata bëjnë trajnim për luftë urbane. Përfaqësues edhe të këtyre klaneve të drogës janë disa, domethënë, grupe të rrezikshme, të cilët kishin kohë që kishin mbyllur qepenat edhe thoshin këtu nuk ka shteti jemi ne. Por në rastin konkret, shikohet që koordinohen dhe me Policinë Federale, e cila bashkëpunon shumë me DEA. Për personazhe, për grupe të caktuara të cilat këta mendojnë që ose këto grupe janë bashkëpunëtor të karteleve që ata e quajnë organizata terroriste tashmë, ose mund të jenë me interes edhe për shkak se droga e tyre kalon kufi dhe shkon në drejtim të Shtetet Bashkuar. Dhe një nga këto arsye ka qenë edhe ky personazh, i cili për faktin që përmendi edhe tani që ka qenë më shumë në Bolivi dhe Peru, do të thotë ka qenë të lënë të para. Të burimi. Ka qenë burim. Aty ka qenë, pra ka vajtur në burim dhe kjo e bën akoma më të rrezikshëm për organet ligjzbatuese. Se të jetë një transportues, e të jetë pastaj një spedicioner që e sjell në Evropë është diçka që e kanë bërë edhe të tjerë. Po nga të paktët shqiptarë që ne kemi njohur deri më sot, që ka bërë punën, pra kontaktin në burim, ka qenë ky. Ky ka qenë problematik edhe në Ballkan. Pra është skeduar në Ballkan edhe jo vetëm për Shqipërinë, po edhe Maqedoninë. Ka bashkëpunuar me familjarë politikanëve të lartë Maqedoni, siç kemi informacione ende të pakonfirmuara në lidhje me hashashin mjekësor, që pra investonte edhe në këto lloj biznesi. Edhe të hashashin mjekësor. Po, edhe të hashashin mjekësor Maqedoni ka investuar. Pra ka një seri veprimtarish të cilat janë skeduar, janë dokumentuar, etj, po ende pra për të ngritur një akuz. Tani në lidhje me këtë arrestimin apo kapjen? Po, mendoj se ka qenë një operacion i cili vinte nga një spionim. Spionim? Nga brenda radhë, po. Ta kanë spionuar nga brenda radhë? Sepse fakti që ka shpëtuar kishte lyer flokët. Në një farë mënyrë, po, i kishte që të ngjante më i zeshkët, që të ngjante më zeshkan, si banori atyre zonave. Që të ngjante hispanik më shumë, po. Dhe ishin dobësuar, nuk ishte. Dhe ishte edhe i dobësuar, jo më boli. I dobësuar deri diku dhe i palestruar me ajo që pam, domethënë sidomos pjesën e kurizit, se duken format me njerë, domethënë ku një njeri ka një pasaport paraguajane e një pasaport angleze, kështu janë gjetur të paktën në kontrollet që janë bërë, s'di kë ka ekspozuar fillimisht, por kartën e Anglisë ka ekspozuar. Ka pasur kartë identitetin. Po, dhe angleze. Po në dallim nga të tjerët që ju është dashur 2 muaj për ta identifikuar, siç përmendi tani rastin tjetër të Gramoz Erxhepit. Kjo është arsyeja. E kanë identifikuar përpara se ta arrestonin. Kjo do të thotë që ka dyshime për një informacion që ka rrjedhur nga vetë rrethi i brendshëm i tij. Dhe këto nuk bëhen rastisht, paguhen persona, infiltrohen etj për të bërë këtë punë. Dhe nuk janë vetëm braziliane këto. Do ketë vështirësi të madhe për ta sjellë. Për ta sjellë? Po, do ketë vështirësi të madhe. Do aplikohet në 10 që ne kemi për reciprocitetin, mund të aplikohet. Pra, më jep, një nga opsionet e mundshme. Më jep një të jap një, por ne nuk kemi këtu, ose mund ta mbaj gjendja ai, të thotë. Jo, po nëse ka probleme me drejtësinë në Brazil, i bie që të përballet një herë me drejtësinë. Po, para se të shkojmë te kjo, a do vi apo jo, sepse nga ana e SPAK-ut po dorëzohen dokumente, pra po çohen me shpejtësi. Do të shikojmë nëse ka një akuzë të ngritur nga ana tyre, nga autoritetet braziliane.
boliviane, paraguajane. Se kjo do të thotë që do qëndroj atje një, Po do pra, përballet do me të vojë drejtësinë aty aty. një, se shteti është aty fillimisht, ai që arreston, pastaj nëse s'ka gjë aty, ata bëjnë thjesht non grata deportime dhe të vjen edhe fillon procesi këtu. Nga ana tjetër, edhe kur kanë vajtur në Amerikë të Jugut, një grup i SPAK-ut që ka bërë takime në Brazil, nuk di për Bolivi, nuk jam në dieni, por në Brazil e di, është përmendur emri i këtij. Pra, kërkohej, pra, ka qenë si kërkesë që në rast se ndodhet ku në Buenos Aires. Po pra, është përmendur emri i këtij takimin. Pra, në e Argjentinë. kanë pasur në agjendën e tyre SPAK-u si një nga personat më të kërkuar në ato shtete në cilat ka kontaktuar dhe ka qenë fizikisht së bashku me përfaqësues të DEA-s amerikane, ka qenë një grup i përbashkët vizitash zyrtare, ku pra ka qenë në agjendën e SPAK-ut, ka qenë në kërkim. Dhe të shikojmë se çfarë roli do ketë nëse do të kthehet në Shqipëri. Nëse do kthehet, ja sa ato do bëj pyetje të fundit, po ta dëgjoj pak Kreshnikun. Nuk besoj se do ketë asnjë lloj vështirësie, çështjes ekstradimit. nuk Kemi ne marrëveshje me Brazilin një apo jo? Nuk dihet një asun se di, ja kemi apo jo, por S'kemi marrëveshje? nuk është zero. kemi marrëveshje ekstradimi. E para nuk është ekstradimi vetëm mjet procedural, kolegu e tha me deportim të thjesht, po edhe nëse nuk kemi ne, ti je sigurt që për atë personazh mund të ketë kërkesa për ekstradim nga gjithë Europa, duke përfshi Hollandë, Gjermani dhe me sa jam ndjeni unë kanë, që nuk po e ka njërin defter kërkesën e SPAK-ut në Brazil, nëse ka një kërkesë të Gjermanisë ose të Hollandës ose të Belgjikës, këta janë të përfshirë në epizode trafiku pafund, e kanë mënyrë jetese, kanë stil jetese, kështu që kjo historia e kemi marrëveshje, ekstradojmë, do të po i ekstradojmë, vetëm në Kore të Veriut nuk ekstradojmë dhe nuk marrim dot siç duket. Vetëm aty se me çdo vend tjetër gjehet zgjidhje. Botës ka mënyra procedurale për zgjidhje procedurale për tu nuk i shpëton dot njërin ndjekjes penale. Nëse do ai vendi gjithmonë. Nëse do ai vendi. Pse ka shtetasin e vet ai për çfarë? Nëse do, se Po ka do vënë ndryshoj, shiko. Federata Ruse për shembull si sjell. Po sot. Po. Ka qenë një personazh shumë i famshëm, Carlos Chakalli. Po. Ditën që ra muri Berlinit e dorëzun, do vi një moment i tillë terrorist nga ekselentët, do vi një moment i tillë që do ndryshoj situata politike në çdo vend, kështu që nuk s'ka garancia ajo punë. Edhe në Kore të Veriut, nëse bie regjimi, të ekstradueshëm janë, kështu që nëse bie regjimi. Kanë sjell nga Korea e Jugut, nuk e di, një që dënuar nga Korea e Jugut kanë sjell. Pra mirë, ti thua mund të ekstradohet. Kështu që këto është Ore, pa ekstradim fare. Jo format klasike të ekstradimit. Me deportim o hype në avion edhe ja ku e kemi. Në kuadër të Interpolit e kanë instrumente të tjera. Kanë. Shiko, një rast vetëm ta sill si shembull. Po që të pyes dhe do gjeni. Gramoz Rexhepi. Po. Pra, e kërkonte gjysmë e Europës kur u kap atje. Nëse ka për dokumenta shqiptare, sa bën verifikimet atë momentin që u konstatua që ky është shtetas shqiptar, personi që kërkoi gjithë Europën, atëherë prevaloi çështja lokale. U doli në gjykim, qëndroi në Burg, në Ekuador, në momentin që ta e zbutën dhe e çon tek pjesa me kusht se ishte fundi i vuajtjes dënimit të tij, ai zgjodhi dhe iku. Dhe u kap në Turqi. Në Turqi prap njëta gjë ishte jusul gjithë Europa që kërkonte aty. Se mos si antimafia italiane. Dhe prevaloi pjesa që ku do të shkojë personi i arrestuar. Dhe ai donte të vinte në Shqipëri. Pra nuk prevaloi Italia, e kërkoi me sistem. Turqia e solli këtu për çon politike, duke patur parasysh që Shqipëria ndërkohë ishte i dënuar në Shqipëri për vrasje dhe në Itali ishte i dënuar. Dhe kishte dënim jo të lehtë. Prevaloi pjesa e solli në Shqipëri. Në rastin konkret, në rast se personi vet do të kërkojë të vijë në Shqipëri, dhe kjo është një nga mundësitë e tjera që ai ta ketë si rrethon lehtësuese, por duke njohur, duke patur parasysh çfarë përfaqëson, sepse thash ky në atë botën e nëndheshme nuk ka qenë njëri i pushkës, më tepër ka qenë se më kishte një lloj talenti për të bërë to marrëveshje dhe për dille. Kjo ishte aftësia e tij, nuk ka qenë te kjo pjesa dhe kjo ka bërë që të mbijetojë kaq gjatë, se ky ka bërë bashkë me marrëveshje, ka bërë gola goxha të fuqishëm. Gola të fuqishëm çaj quan ti tani në këtë gjuhën që ta përkthejmë pak. Pra të trafiku e ke. Dhe ka humbur rrugës. Ka humbur rrugës. Por fakti që s'ka pasur thash këtë pjesën e këtyre kriminalëve ka bërë që si them mos ketë ai miq natyral që të kërkojnë eliminimin fizik të tij. Sepse pastaj
ja bënin të pajetueshme dhe qëndrimin në Amerikën Latine. Me sa duket, ai duke ditur që në Europë kishte shumë të vështirë të qëndronte dhe ishte në kërkim gjithandej, ka menduar që mund të mbjetojë në Amerikën Latine. Në qoftë se mund ta them, të qenit në kërkim ka kosto financiare të jashtëzakonshme, në qoftë se të mbarojnë dhe lekët nuk është se të del njëri për zot dhe atje të dorëzojnë vetë se ka shpërblim për atë. Kështu që janë histori që nuk është se ka një mister ose një teknik brenda për ta zgjidhur. Atë e dikush që ka një personazh me teorinë e Karamuços një personazh në Vlorë të paktën që e di, po që lidhet me këtë punën e raportimit për 20.000 lekë, nuk ishte edhe 20.000 lekë një muaj të roje, si ta keni filanin që është në kërkim aty, e kapën akuzohesh për vrasje. është biznes, më nuk është se po I rinë për parim aty për ideologi. Ta me orë pune janë, gjithë ta janë me orë pune. Kishin mbaruar orët e punës. Paka shumë policia funksionon në të gjithë botën një lloj, sepse